Dëmtohet ura e vetme që paraqet trashëgimi kulturore në rrjedhën e lumit Shkumbin në Tetov. Gjatë orëve të mbrëmjes së kaluar, një ndërmarrje e angazhuar nga kompania EVN Maqedoni, duke hapur një kanal ka dëmtuar themelet në anën e djathtë të urës që tetovarët e njohin si ura mbi spitalin e Tetovës, që lidhë rrugën Sami Frashëri me pjesën tjetër të qytetit, apo siç njihet për ndryshe edhe ura e tabakëve. Qytetarët e revoltuar, banorët e kësaj lagje për televizionin Koha, thanë se janë të befasuar që ky dëmtim ka ndodhur në orët e mbrëmjes, me çka dyshojnë se ndoshta kompania që kryen punët dhe porositësit nuk kanë leje ndërtimi ose kanë devijuar nga projekti në fjalë. Mbrëm, deri në orën 12, a kam pas leja, nuk kam pas. Sa që une jam njoftuar, ka qenë depërtimi të bëhet në anën e rrugës poshë, jo të gryhen temelet e urës, të prishet kjo urë 500 vjeçare për të kalu disa kabla. Tu ka dy harke, ura ka harkat e veta, ku ka pas mundësi të kaloje, ato ceve të kalojnë në parat harkin. Mira ato nuk në kanë pyt neve iq, kanë punu punën e vete, si kanë ndeshë dhe vete kanë punu. A kanë shkakuar dëma? Dëmë kanë sore, kanë shkakuar bol. Ura është dëmtu për stepër. Ne jemi këtu banorë të kësaj lagjes dhe mendojmë se janë urën e kanë shkatru, kanë bëhë domet në mbaja. Kanë pas metoda tjera që kanë mund të shpojnë urën, ka mjetë, dinë ato mas miri, po këto më duket kanë punu gjithë natën, nuk e di si është ajo puna natën punojnë atë, sheurazi dikujt punojnë, çka është problemi nuk e dim. Po si që shipni edhe vetë, ura është e dëmtume. Edhe kjo urë në atë gjendje më nuk besoj që vjen. Urë që di ndoshta 500 vjeçare urë. Gjatë ditës së djeshme, në vendin e ngjarjes është paraqitur edhe zëvendës ministri i kulturës Sedat Sulejmani, i cili ka konstatuar dëmtimet që janë shkaktuar në themelet e urës dhe në të njëjtën kohë, ka kontaktuar me përgjegjës në Ministrinë e Kulturës, si dhe me Inspektoratin për mbrojtjen e monumenteve kulturore, të cilët kanë dëshmuar se këto punime nuk kanë leje për punë. Ditën e hënë do të dërgojnë inspektor për konstatim në vend, mirë po, dje mbrëmje, mu paraqitën disa banorë të kësaj lagje, se punohet më thënë, në orët e vonta të mbrëmjes, edhe veçma si shihet edhe në vend, ka fillu me të madhe të dëmtohet temeli urës e gurit. Unë me njerë erda në vend edhe e kontaktova edhe drejtorin ACO, i tregova se këtu veç ma kam fillu të dëmtojnë temelin e urës gurit, a im tha që tu drejtohem edhe tu them që të ndërpresin punimin, edhe pre ati momenti ma a e mori për sipër, sot më njës kish dërgu edhe një inspektor, e cilat në vend kish konstatu se me dhe vërtet ka dëmtime, edhe janë ndërpretur punimet për momentin, që tash ma Inspektorati për mbrojtje në monumenteve historike e ka në DNI dhe do të vazhdoj të inspektorin këtë drejtim. A më tha se në qovë se konstatohet se ka dëmtimet më dhaja, do të ketë edhe padi penale në këtë drejtim. Këshiltari shtetror në Ministrinë e Kulturës së njëherit eksperti i trashëgimisë kulturore Behixhudin Shehapi nënvizon se çfarë do lloj punimesh që realizohen në afërsi të monumenteve historike pa lejet adekuate janë të pajustifikueshme. Në rastin konkret, dëmet që janë shkaktuar urës së gurit apo urës së tabakëve janë të pariparueshme dhe për këtë dikush duhet të jap llogari. Nuk mund të justifikohet me asgjë intervenimi papërgjeshëm në këtë mënyrë të kompanisë në fjalë në monumentin kulturor, në urën e tabakëve ose urën e vetme gurit një harkshe në Tetov. Si që dihet, në Tetov ka pasur katër ura që janë të shkatruar ose të rënuar, tre janë të rënuar dhe kam bet vetëm ura e tabakëve dhe ajo në hyrje në Tetovës, ura në Zhelin.
Dhe kjo mënyrë intervenimit duhet për këtë mënyrë të intervenimit duhet të reagohet definitivisht se dy institucione kompetente që janë organ të ministrisë për ministrisë kulturës, Qendra Nacionale për Konservim dhe Drejtoria për Trashëgiminë Kulturore janë institucione kompetente për trajtimin e monumenteve kulturore. Zdo mend se edhe kjo ur është një margaritar të trashëgimis kulturore nga periudha Osmane në Tetov, dërtuar në fillim të shekullit 16 dhe nga esnafi tabakve ose të lëkur punuazve. Dhe në këtë drejtim nuk janë siguruar lejet, kemi informacion se nuk janë siguruar lejet, nuk kanë ardhur as ekspert që tregojnë se si duhet trajtohet punimi ose punimet rreth monumentit kulturor. Është një çështje mjaft e ndjeshme, do të thotë të intervenosh me punëtorë të ndërtimit në urën e gurit, ta shkatërrosh, ta shpojsh murin e vjetër me gur, biguri të rënditur në mënyrë simetrike dhe pa e konsultuar ekspertin, definitivisht nuk justifikohet. Gjatë ditës së sotme, televizioni Koha me shkrim ka kërkuar prononcime edhe nga EVN Maqedoni dhe nga Komuna e Tetovës. Por fatkeqësisht deri në mbylljet të këtij lajmi, kompania EVN Maqedoni, që është direkte involvuar në këtë projekt, nuk është prononcuar për rastin e fjalë, ndërsa nga Komuna e Tetovës se njoftojnë se për realizimin e këtij projekti, kompania EVN Maqedoni ka siguruar lejen a të integruar nga Ministria e Transportit dhe Lidhjeve. Por në qoftë se inspektorët e komunës së Tetovës që do dalin në vendin e ngjarjes do të konstatojnë dëmtime të themeleve të urës nga punimet që janë zhvilluar në atë pjesë, atëherë Komuna e Tetovës do të ndërmarrë masa varësisht e gjendjes faktike apo dëmtimeve të shkaktuara. Përndryshe tek pjesa e urës për momentin në punimet janë ndërprerë, por fatkeqësisht dëmtimet tani më janë evidente dhe ditëve në vijim. Pritet që ky rast të sqarohet nga organet kompetente dhe dëmtuesit eventual të mbajnë përgjegjësi, sepse ura e tabakëve është e vetmja urë nga shumë ura mbi lumin Shkumbin që ka mbijetuar deri më sot, dhe është e mirë e përgjithshme që kjo urë të ruhet dhe sa më shpejt të restaurohet.